Vrasja e makabre në Durrës, një 54-vjeçare është qelluar për vdekje me mjete të forta në kokë në fshatin Shkallë të Manzës. Viktima është identifikuar si Mirosh Djaloshi, ish kryeplak i fshatit deri disa muaj më parë, babaj tre fëmijëve, i cili njihej si person i alkoolizuar. Ka qenë djali i tij, 25-vjeçar, që ka denoncuar në polici, duke deklaruar se i ka gjetur të pajet rreth orës 6:30 të mëngjesit të kësaj të premteje. Është gjetur i vrarë me mjete të forta, rreth 50 metra larg prej banesës së tij, pikërisht në vendin ku ne aktualisht ndodhemi. Sipas të afërmëve, ish kryeplaku i fshatit Shkallë nuk ka patur konflikte të qëndrueshme me personat e tjerë, nuk njihej si person konfliktual. Ka në shtëpi shkëndim rom. Ka pas pi kafe, ti mos ka pas pi, ne. Jo ka mos meni kara telefoni, ka thëri shok me hik mund. Ale ka shtëpi, dim jo me kur ka shtëpi nuk ka pa kush kredin. Mbis kur ne ai mes, e kanë ka gjetur mundu. Kaq, i jali më min pis. Në në prijo, ka qenë kërëpja ka të unë 17 vjetë, s'ka bo dhafë, në mi ka lëmo djebja. Në qëfar gjëndje janë ekonomike? Dobë, në me thonë drejtë. Po kërë e jebë? Jo, s'kon pas ose dojë konflikti, ose jo. Me se jetojnë, me qëfar të ardhur a shkanë? Hajde ma qëka jetën si një tjerë, bujësi, si një tjerë. Policia mbërriti në vend ngjarje dhe konstatoi se viktima ishte qelluar në mënyrë makabre në kokë me mjete të forta, ndërsa në dorë mbante një sfurk, çka alë dyshime se ka pasur një përleshje mes tij dhe autorit ende të paidentifikuar. Policia ka dyshime se autori ka qenë një nga familjarët e tij, të cilët janë shoqëruar dhe pyetur në lidhje me ngjarjen. Ku janë familjarët? Në Durrës. Polici. Po në polici. Kanë dy vëllezërit, nusja, dy çunat.